Quelli sono questi Ramzan TV? Oya mamza! Sonra reklamını video Twitter İspanyol Semiyanız videosu yeni aktuğum ve Cristiano Ronaldo Ziii İspanyol Semiyanız videosu siz de her masalım ve bu subscribe kanalı Bunu bu piyesem abs family Ve follow Instagram Hamza Bitücü Pelis Hamza Underline Abs TV Uvayz Underline Bitücü Ve Kuşko Ve Kuşko Facebook Ne zaman fortun like Hamza Underline Mavs and Don TV Ve Hayır Ronaldo Evet, sonra reklamını video yeter. Patom Elbon'u challenge. Sonuçta güzel challenge. Ama Messi kadar update yeri. Sonuçta bu yani video Free Fire. Si çeri tepo alık tüm background. Ekan punu şom for Free Fire. Şu çö skene şka me thoma şom. Zy baş me vejzin. Me pandën. Hajde. Zy uj. Bane dos. Teki. Pelu janë i klasike, s'kena lipti moti 2 edhe start game. Si që... Si që në të po startin e ka dhe këtu në altë, se ka si tjera sezon, ose tjera update a posht, o këtu në mes, e kanë hip në altë, kjo diska perfekte, janë të punu... Janë të punu shumë mi Free Fire-in, zdo update o të dojtë shumë maj mi se tjetri, shtu që... Ishtë dhe në planu shpejt, mështë në planu shpejt, shtosh. Po ju vojnë shpejt, se nuk ju lo shumë loading screen. Shimin loj. Oke, mësëm dhe uri këthim që Cobra Cube dhejtë e ka emrin Cobra. Edhe këtu ka dollë ringi u fëtësëjës që... Edhe unë më shumë e bu një Cobra, po? Që? Oke. Në të gjujtë ma shka këmë bëllë shumë në lobby. Njënë të po Cube Date e ka emrin The Cobra. Qëfar e do ploni, qëfar e do ploni? Qëfar e do ploni? Free Fire the best. Më po që nuk uves. O, ta qëtë ka dhe kështu. Kë ki po pikën. E ka mbo si Fortnite i shka, ama shumë mirë. E ki po pikën. Mama, moti, po qinok. Shka ba, mamba? Që, kshikoj këmë po pikën? Aj, që? E bo në remove, ajde. Okej, edhe parashuter me skin. U vejzoj thjejt për arsye se nuk e ka ta kont. Se ja ka bo Free Fire ban, për arsye se e ka hakerat. Shtu që, apë do me lupi da jemi u vejz? Ha? Shko, kisi një këtu? Ku? Ha? Ta unë e dullë? Aja. O, në signal, shko i bje? Si di shko i bje, valla. Ana shti mapa e ka emri në signale. A ti ata ka qi? E, kam glal. Op! Me sinin e do të lojshe! Bërë një kalash Shka më përvejt O Ta jam një kështu Qëta prishtë O gjuj Bërë ma, një kalash Ha? Që e shatgunë edo? Shatgunën edhe dhëmë të plume i ki Edhe një glale Kuj e Shumë posi të vejt, për kam lagë... O, dronë! Dronë nuk ka qilu e! Qish dronë? O, shumë nice. O, me në kalonë dronë. Ik? Aktivizova minë? O, një në të krymë. Dhe dronë minë. Po. Atë. Lene t'ipe, shkoj. Qashtu. Shkoj. O të ordë. Qëtaj, ka dalë. O, shumë pas ka dalë. Vëlla Free Fire, ku kam në një qëra, thika. Po, shko kjo thik. Për me gjujta, mamë. O, vëlla gjujta.
Shumë nice ka ka. E qësh muj... Qësh muj me i, ka dal, qësh muj me i ku në këtë synin. Shumë muj. Unë kam provu me i kësë. Okej. Që, lash nalë të lash. Ka. Sin. Okej, miro, ku je? Ku je? Su që me i kama, mu që me la nalë, për ashtu e se mund me të pengu që të. Se dhe që la kohë, Një të rogë më në fiqë. Ka po, në e kështu mod. Po, o një vejtë, ajo panda jote. Në gëtë si një. Shko, që kjo? A, kobra. Kobra në zetë. O, ta qiti dronë. A ta qiti dronë. Që shoj dronë, hajde. Shka bune. A, ke gjyte në altë. O, i ki kënë mrejna, ku i je? O, shë në diktonë. Kush? Jo, mrejn mrejna se mund me tronë krije. Jo. Jo, dronë. Dronë. Shka bune, jo? I kështë njërë. Ok, unë musha me shilt. E po ve, qëshen nuk ka me min, me t'kaj s'ta buna, lele? Vet. Shtat me t'vejtna, a ma t'shkjo s'pedi shko në signat. Edhe këto zemrat në mop, shka janë. Ma sëmë dhe për ju shka jetin i mundësish me shkujt në komend, shka janë që to zemrat në për mop. Shka është si ku t'bën operaci, pip. Për ju shka e dini mund pësisht me shujt në komend. Kada. Dëmë sos. Op. Op. Kada, mëzgjë. Mama, kuje. E shko kjo? O, i ki, kësë me mu? Ku je? Ma shpej, të du ju! Bravo! Kua? Eta, përdo me lupit e unë? Më ndërë ma shpej. Eta se di kua? Shumë lakë. Shko si sa kish, për qatë shumë kesh. Okej, ta shunës... Ha, 4 kills. 4 kills. A, kur hup shes, sa interesant? Shtu të bëjna. Okej, loje po është ati ven. O, 5 level dhe ule. Yes. Më që vëta bo like mas edhe mas i dilëshe. Shko kjo survival time? 6.33. 6.5. Ok, nësëm dhe, që se dini ju këto shkrunin koment, ti dija dhe hune se shka janë, edhe e po të mbëj kronë të fëcëja, e po të lojnë e por, e kina dojnë top 10, shtu që dishka mirë, edhe i kina bu 5 kills sa bashk, një une, a une këmë bujt një sa 4 të vejzit, me minë. Ok, mësëm dhe, ma men me jasë që ka pëllqy që kjo video, mësëm me bu like, share, subscribe, edhe për fund, Cristiano Ronaldo në doja. Ajde, Cristiano Ronaldo! Zi! Shimi video në tjetër. Peace out!